Prokuroria e krimeve të rënda ka kërkuar burgim të përjetshëm për David Qosen, i akuzuar për vrasjen e efektivit të policisë Ardian Kodra më 2 shtator të vitit të kaluar në Lezhë, gjatë një operacioni policor. Mbi Qosen rëndon akuza e vrasjes së punonjësve të policisë me viktimë shtetasin Ardian Kodra, vrasje e punonjësve të policisë mbetur në tentativë ndaj të dëmtuarve me iniciale VT dhe EB, si edhe armbajtje pa leje. Sipas fakteve të publikuara nga prokuroria, rezulton se David Qosa i ka dalë nga banesa dhe ka qelluar me automatik. Pas telefonatës së fqinjit të tij, shërbimet e policisë të ndihmuar nga koleg të FNSH-s Shkodër janë pajisur me armatimin përkatës dhe dy blinda dhe janë nisur drejt Torovicës. Duke parë rrezikshmërinë e ndërhyrjes, është organizuar lëvizja me blinda. Sipas prokurorisë, autori ka vazhduar të qellojë me armë drejt makinës së blinduar, ndërsa Ardian Kodra është pozicionuar thuajse përballë banesës, prapa një peme. Pozicionimi efektivve përballë banesës së autorit ka vënë në lëvizje të pandehur, i cili tashmë ka shtuar intensitetin e gjuajtjeve drejt blindit duke shkaktuar atij dëmtime. Sipas prokurorisë, efektivët i kanë thënë Kodrës që të largojë nga pema, por ai me armë në dorë ka thirrur disa herë emrin e të pandehurit, i cili ka qelluar në drejtim të tij duke lënë të vdekur në vend. Pavarësisht se autori David Qosaj ka tentuar të largohet, policia ka bërë të mundur arrestimin e tij pak orë më vonë në një parcel me misër. Tashmë në datën 23 tetor, gjykata e krimeve të rënda do të jap vendimin përfundimtar për Qosen. Në seancën e 27 shtatorit, ekspertët deklaruan se David Qose është i përgjegjshëm dhe nuk vuan nga çrregullimet mendore, duke hedhur poshtë pretendimet e të pandehurit.